Me shpresën e madhe se Stina e Verës do të vi me ndryshime infrastrukturore në zonën e Ishkënetës, zgjohen çdo mëngjes banorët e këtij komuniteti. Por realiteti flet për të kundërtën, pasi në këtë zonë, asnjë mas konkrete nuk është ndërmarrë nga institucionet lokale për pastrimin e kanaleve të ujrave të Seza. Nga do të shoqërojnë kanalizime me ujra të ndenjura, që kundërmojnë aromën e rëndë të solucioneve të ndotura që pluskojnë rëndomt në këto ujra. Era e përkëndshme të Bezdi, sidomos këto ditë, kur tashmë koha ka filluar edhe të ngrohet. Për banorët kjo është më shumë se diskriminim. Këta të fundit prej vitesh kanë haruar për kujdesjen e pushtetit lokal. Neve këtu po bëjmë, do më thënë, 25 vjetë që po banojmë këtu. I bëjmë shpit, erëm për një jetë më të mirë. Ali në doli që një pjesë nga familje, unë kam qenë një tre herë të dagua. Do të shikojmë, do të avsijel, nuk është bërë asë gjagjem sot. Ja. Ujtë vajti, unë përmbytëm vajti një metrë. E nuk e dishtë të themë, me i spital. Tu njallet mikrobi tani, unë koha, erdi koha, ja. Kjo është koha. Për 100 metrë kanal, do më thëmë, betë, kjo e keqe. Aqë më keqe që ne kjo lagja ime këtu, ka banjët aty. Në infrastrukturën e zonës, shikohet me sy të lirë se me gjithë investimet e bëra, shumë prej tyre kanë rezultuar të pa efektshme. Banorët shprehin pak kënaqësi të tyre drejtuar bashkisë së Durrësit. Ki komunitet, si që ka qënë para 20 vjetëve, pra për shtu, sa herë që bëjnë zgjedhje, vinë këtu, a e dako, që është e qënë kryet bashkisë, e mërëvesht, ka dhanë premtime për të bë kanale, 1, 2, 3 kanale, asë një gjë s'ka bë. Taksat i ka marrë 1 për 1, e mërëvesht, se të vim ke shpia to, po s'pagujt të taksën, po s'pagujt të dritat, vjen ke shpiaj, nëse për këto, s'përgjigjet hiq. Tashmë që edhe temperaturat janë rritur, shtohet edhe rreziku i përhapjes së sëmundjeve infektive nëpërmjet papastërtive që ekziston në këtë zonë.